Deri në tetor, pika turistike në qarkun e Shkodrës do të jenë vëmendje e veçantë e autoritetit kombëtar të kontrollit të ushqimeve për sigurinë ushqimore. Në Velipoj janë përqendruar dy grupe të inspektorëve të këtij autoriteti me objekt kontrolli, supermarketet dhe restorantet. Subjektet që janë me rrezikshmëri që ka, domethënë, konsumi janë supermarketet dhe restorantet. Veçati hotelet që kanë përbërje edhe restorantin mrenësi të hotelit. Këta do të jenë objekt I kontrollit TKU-s dhe ndaj këtyre subjekte kontrolli do të jenë I shpesh gjatë këtyre 2 muajve të korriku gushtit, pavarësisht se pjesën e qeshorit, muajin qeshor keni pas një sensibilizim, një monitorim, edhe subjektet e reja që janë hap rishtazi, që do futin planet e muajit. Behari thotë se deri tani Velipoja nuk ka prezantuar ndonjë problem shqetësues dhe ky është një mesazh I mirë edhe për turistët që preferojnë Velipojën. Gjitha Velipojës, me thënë drejtën e subjektet, dhe me thënë restorante dhe supermarkete, është e mirë. Se investimet, dhe me thënë bizneset kanë investu në pjesën e higjeno, kushtet e higjeno sanitare, nuk ka konstatu në I shkelje që mund të nëhet siguria ushqimore, pavarësisht se ka damangësit vogla që janë vënë duke në momentin që kur futen planet zyrtare, në qo se subjektet nuk plëcojnë kushtet e këtere, do kënë penalizime masë administrative dhe në blokim të aktiviteti dhe në plëcimin e kushteve ashtu si që kërkon ligji. Asnjë njësi tregtare nuk përjashtohet nga kontrolli për sigurinë e ushqimeve dhe në rastet kur konstatohen të paliqenësuara, bëhet blokimi I menjëhershëm I tyre. Në rastet tilla, duhet njoftohet hetimi tatimor dhe bashkia Shkodër që ka një drejtori tatimesh. Dhe momentin që deri në atë moment do bëhet blokimi aktivitetit, që subjektit plotësojnë kushtet, të regjistrohet atë fillojnë bazë ligjit e të operojnë si mas kërkesave ligjore. Përveç Velipojës që është më rëndësisht mjanisur nga fluksi madhi pushuesve, kontrollet e befasishme për sigurinë ushqimeve gjatë verës janë programuar edhe në njësitë e Shqirokës, Razmës, Thethit dhe Këlmendit.